Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse trupi juaj vuan për erë nga këto probleme, arsyeja është mungesa e kësaj vitamine. Shumë njerëz në ditët e sotme duhet të konsumojnë rreth 2000 njësi të vitaminës D, në mënyrë që trupi të funksionojë në mënyrë optimale. Mungesa e vitaminës D mund të rrezikojë seriozisht shëndetin tuaj dhe të shkurtojë jetën gjatësi. Ja disa nga sëmundjet që mund të shkaktohen si pasojë e mungesës së kësaj vitamine në trup. Një nga arsyet kryesore se pse duhet të merrni këtë vitaminë është sepse nuk duhet të vuani nga skizofrenia. Mungesa e saj mund të bëjë skizofrenin të pranishme në shëndetin dhe në jetën tuaj. Personat të cilët vuajnë nga mungesa e vitaminës D e kanë një rrezik disa herë më të madh të zhvillimit të skizofrenisë. Megjithatë, duhet të kryeni ulëntim shtesë për të kuptuar më mirë lidhjen midis marrjes së vitaminës D dhe zhvillimit të këtij problemi. Ju gjithashtu mund të vuani më shpesh nga alergji. Studimet tregojnë se fëmijët të cilët kanë nivele të ulta të vitaminës D kanë më shumë gjasa të kenë alergji të shtuara nga ushqimet që konsumojnë, por jo vetëm kaq. Ju gjithashtu mund të keni një rrezik të lartë për të prekur nga artriti psoriatik. Rreth 30% e personave që vuajnë nga artriti psoriatik nuk e marrin sasinë mjaftueshme të vitaminës D. Artriti psoriatik është një gjendje në të cilën sistemi imunitar i sulmon nyjet dhe shkakton dhimbje dhe inflamacione. Studimet e mëparshme kanë treguar se nivelet e ulta të vitaminës D mund të shkaktojnë formimin e gjendjeve inflamatore. Inflamacioni. Mungesa e vitaminës D është e lidhur me inflamacionin, një përgjigje negative e sistemit imunitar. Mungesa e vitaminës D është e lidhur me një numër të madh të sëmundjeve inflamatore, përfshirë artritin reumatoid, lupusin, sëmundjet inflamatore të zorrëve dhe diabetin e tipit 1. Meshkujt që kanë mungesë të kësaj vitamine kanë mundësi që të preken nga tumoret të prostatës. Rreziku i shfaqjes së një forme agresive të tumoreve të prostatës është madje 4-5 herë më i lartë tek meshkujt, të cilët nuk kanë nivele të ulta ose të duhura të vitaminës D. Shkencëtarët ende nuk e dinë se cila është arsyeja e saktë, por janë të sigurt se definitivisht ekziston lidhja. Mund të vuani më shpesh nga sëmundjet e zemrës. Mungesa e vitaminës D mund të lidhet me një rrezik më të lartë të presionit të lartë të gjakut, siç është hipertensioni, dhe një rritje të rrezikut të vdekjes nga sëmundjet kardiovaskulare. Depresion. Personat me nivele të ulta të vitaminës D në gjak kanë dy herë në rrezik më të madh të shfaqin depresion. Vitamina D rregullon funksionin e hipokampusit dhe pjesëve të tjera të trupit, që janë të përfshira në menaxhimin e gjendjeve shpirtërore. Pikërisht për këtë arsye, nivelet e ulta të vitaminës D mund të ndikojnë aftësinë e këtyre pjesëve të trupit dhe ju vazhdimisht të vuani nga problemet, siç është depresioni. Gjithashtu mund të jetë faktor kryesor se mungesa e kësaj vitamine mund të shkaktojë osteoporozën. Një sasi e mjaftueshme e kalciumit dhe vitaminës D janë të rëndësishme për ruajtjen e dëndësisë së kockave dhe forcën e tyre. Mungesa e vitaminës D shkakton pakësim të kalciumit të kockave, si dhe do të dobësoj kockat dhe do të rrisë rrezikun për fraktura, prandaj është rëndësishme që kjo vitaminë të merret vazhdimisht. Trupi i njerëzit prodhon vitaminën D nëpërmjet kontakteve me rrezet e diellit. Megjithatë, rajonet me diell më të bollshëm si Afrika, Azia Jugore dhe Lindja e Mesme kanë raste më të shumta të njerëzve që vuajnë nga mungesa e vitaminës D. Kjo tregon se përfitimet e kësaj vitamine luajnë rol edhe faktorë të tjerë. Shëndeti i kockave varet nga vitamina D. Vitamina D është substancë që thith kalciumin në trup dhe ndihmon ato për të shpërbërë në kocka. Prandaj mungesa e kësaj vitamine mund të rezultojë në dobësitë të kockave dhe pa kalcium bëhen të buta dhe mund të deformohen, madje mund të thyen lehtësisht. Marrja e mjaftueshme e vitaminës D nuk është e vështirë. Burimi kryesor i kësaj vitamine është dielli. Trupi prodhon vitaminën D në ndikime të rrezeve ultravioletës. Pra, vitamina D prodhohet në lëkurë. Por disa prej rajoneve të botës që mbulohen më shumë nga dielli kanë njerëz me nivele më të ulta të vitaminës D. Kështu thuhet se një raport i Shoqatës Ndërkombëtare të Osteoporozës
Se kjo vitamina është kryesore për një shëndet më të mirë të kockave. Mungesa e vitaminës D është fenomen global, por më së shumti nga kjo munges preken njerëzit në Azin Jugore, në Indi, ose në lindjen e mesme si Libani. Si pas studimeve në këto rajone, afro 80% e qyteteve kanë munges të theksuar të kësaj vitamine. Faktorët që ndikojnë në këtë mungesi janë pigmenti lëkurës, me pak veprim në natyrë dhe veshje të shumta që mbulojnë lëkurën. Shkencëtarët pranë qendrës mjekësore të Universitetit të Bostonit thonë se personat me lëkurë më të errët kryesisht kanë nivele më të ulta të vitaminës D, sesa njerëzit me lëkurë më të bardhë, edhe kur ata banojnë në të njëjtin vend ose zonë gjeografike. Arsyeja kryesore është melanina, e cila e mbron lëkurën nga rrezet e tepërta të diellit, parandalon dhe prodhimin e vitaminës D. Dihet se njerëzit me ngjyrë të errët kanë nevojë të qëndrojnë në diell 5 herë më gjatë se sa ata me lëkurë më të bardhë, që lëkura e tyre të prodhojë të njëjtën sasi të vitaminës D. Njerëzit në lindjen e mesme thonë se janë më të prirur të mbajnë veshje të cilat mbulojnë në çdo pjesë të trupit, edhe kështu rrezet e diellit nuk arrinë të bien në kontakt me lëkurën. Gjithashtu, gratë të kudo, edhe nëse vishen lehtë, përdorin shumë kremra, duke bllokuar depërtimin e rrezeve të diellit në lëkurë, gjë që është arsye kryesore përse nuk keni sasinë e duhur të kësaj vitamine. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Mangësit në vitamina bëhen gjithmonë e më shumë të zakonshme për njerëzit e të gjitha moshave. Fëmijët e vegjël dhe të rriturit mund t'jenë ata që vuajnë më së shumti, pasi trupat e tyre në rritje kërkojnë shumë vitamina dhe ushqyes për të zhvilluar dhe për të rritur si duhet. Në vend që të ndryshojmë zakonet ose zgjedhjen në ushqime, shumë njerëz vrapojnë për të marrë suplemente të vitaminave me shpresën se do të zgjidhin problemet që lidhen me mungesën e vitaminave të tyre. Trupi juaj ka nevojë për një dozë të mirë të vitaminës D, për sistemin tuaj imunitar, për të absorbuar kalciumin e nevojshëm, për të ndihmuar kockat të jenë më të forta dhe më të shëndetshme. Mënyra se si e merrni këtë vitaminë natyrshëm është duke lejuar rrezet ultraviolet të diellit të prekin lëkurën tuaj. Ndërsa kalimi i kohës në dritën e diellit është i rëndësishëm për shumë arsye. Ju gjithashtu mund të merrni këtë vitaminë të rëndësishme duke ngrënë ushqime specifike si vezët dhe kërpullat. Shumë herë, njerëzit që vuajnë nga një numër i simptomave para se të dinë se shkaku kryesor është mungesa vitaminës D, ja cilat janë shenjat e rrezikut për të pasur mungesë të vitaminës D. Sëmundjet e mishrave të dhëmbëve mund të jenë më prezente. Kur ishte hera e fundit që keni shkuar te dentisti? Nëse ishte më shumë se një vit më parë, atëherë është koha që dentisti juaj të kontrollojë shëndetin e mishit të dhëmbëve tuaj. Nëse keni skuqje ose gjakderdhje pas larjes dhe pastrimi në mënyrë të rregullt, atëherë mund të jeni në rrezik të keni një mangësi të vitaminës D. Dentisti juaj dhe mjeku juaj mund t'ju ndihmojë të zgjidhni këtë problem. Ndiheni të lodhur gjatë gjithë kohës. Asgjoheni nga gjumi natën duke mos u ndier se keni pushuar mjaftueshëm. Ndoshta pasi keni marrë një sy gjumë pas dite, ndiheni sikur keni fjetur për ditë me radhë. Të ndiheni të lodhur gjatë gjithë ditës është një tregues i mungesës së vitaminave dhe një tregues që duhet të trajtohet shpesh nga mjeku juaj. Nëse nuk arrini të trajtoni këtë, mungesa vitaminës D mund të sjellë çrregullime të gjumit ose problemi me gjumin gjatë natës. Të ndjeri në depresion ose pa humor. Secili nga ne e ka dikë që një, ose thjesht është ai, që ndjet jo mirë, edhe do të preferon dhe të qëndron të në shtratë se sa të balafaqohet me përgjegjësit e përditshme që mund të keni. Nësa kjo mund tjenë normale të ndodhe her pasere, nëse jeni duke përjetuar këtë në baza ditore, atër e shkoat që të kontrolojnë nga një profesionist shëndetësor. Kur kaloni një sasi të mjaftueshme të kohës në diell, truri juaj çlirohet një hormon të njohur si serotonin, që ju ndihmon të ndiheni më mirë. Dhimbje të muskujve ose të nyjeve. Nëse jeni duke përjetuar dhimbje kronike në muskuj dhe në nyje tuaja, ky mund të jetë një pasqyrim i drejtë për drejtë i mungesës së vitaminës D në trupin tuaj. Një rrezik i ulët i vitaminës D si ndjeshmëri shumë të lartë ndaj dhimbjeve, duke bërë që dhimbjet e zakonshme të jetës të zmadhohen. Nëse nuk keni sasinë e duhur të kësaj vitamine,
Prandaj është e rëndësishme që të përfshini vitaminën D edhe në formën e suplementeve në mënyrë që të përfitoni në maksimum nga vlerat e saj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.